Në vitin 1959, 1960, kohë kur Shqipëria ishte antare e Traktatit të Varshavës, vendi ynë u armatos me raketa moderne sovjetike, që e rritën fuqishëm potencën ushtarake mbrojtëse në raport me fqinjet potencialisht armisor. Me ndërprerjen e marrëdhënieve me Bashkimin Sovjetik, u ndërpre si për të gjitha furnizimet, edhe furnizimi me raketat e drejtuara kundërajrore SAM-2, krenaria e teknologjisë ushtarake të asaj periudhe, që përbënin garanci për fuqizimin e mbrojtjes së atdhellë. Pas prishjes dhe largimit të sovjetikëve nga baza më e madhe ushtarako-detare e Mesdheut, raketat filluan të furnizoheshin nga shteti aliat më i ri, Republika Popullore e Kinës së Mao Tse-dunit. Transportin kryesor të tyre e kreu transoqeaniku Vlora, i cili komandohej nga kapiteni Qemal Hate, hero i punës socialiste, i ndar nga jeta disa vite më parë. Raketat që vinin nga Kina, për shkak të distancës së gjatë dhe moslejimit të mjeteve detare për këtë transport, niseshin në fshehtësi të plotë, duke qenë të çmontuara dhe të mbuluara me ngarkesa orizi në vapor. Po ashtu, edhe për avionet MiG të variantit kinez dhe armatimet të tjera. Ardhja e tyre dhe vetë raketat që për atë periudhë ishin nga më modernet, që në kthyer dhe mbetën ende pjesë krenarie kombëtare, sidomos pas largimit të trupave dhe anijeve sovjetike nga baza e Pasha Limanit. Punonjësit e portit tregojnë se këto malla të rëndësisë së veçantë janë shkarkuar vazhdimisht natën. Lidhur me transportin detar të raketave me anijen Vlora, tregon Ylli Bare, dhëndër i Qemal Hates, edhe ky ish kapiten anije transporti, i cili thot se transportin e raketave nga Kina e kreu anija Vlora. Kapiteni Ylli Bare tregon se anija, përveç rrugëtimit nga Cape Towni, kalon të kryesisht në për kanalin e Suezit dhe se për këtë anije, shteti kishte gjetur kanale të jashtëligjshme dhe u paguan të autoriteteve të egjiptiane. Dollar me valigje dhe anija i shpëton të kontrolit të imtësishëm, që mund të rezikon të ngarkesën strategjike që silte në atëve. Rreth këti transporti me rëndësi të jash zakonshme politike dhe strategjike, Ylli Bare tregon se raketat futeshin në hambarët e vaporit në pjesën fundore të tyre, nga 8 deri në 10 colë. Përveç tyre, në vapor transportoheshin tanke, topa, deri aeroplanët reaktiv MiG. Madje edhe aviatorët e parë ushtarak që do të shkonin në Kinë për të trajnuar, shkuan me këtë vapor, rreth 17 vedh. U nisën nga Durrësi dhe u kthyen po me këtë vapor, së bashku me avionet e parë nga më modernet të saj periudhe. Vetë kuptohet që avionet ishin të zmontuar. Duke qenë se paguaj për kalimin në Suez, Vlora nuk rrinte në radhë si anijet e tjera. Dhe duhet të kemi parasysh se këtu kishte rallë të madhe për të kaluar nga anijet e tjera, por anija jon kalon të parallë, thekson Ylli. Në Egjipt, duke qenë se dijej që kishte diplomat dhe oficer shërbimesh sekrete që rrinë në për ambasadat e ndryshme, zakonisht praktika e malit që transportoj, deklaroj se ishte ngarkes me oriz dhe mekanizma bujqësore, ngarkesa që mbulon të objektet ushtarake. Ndërkohë në kuvert, lejoj që të organizoheshin deri mikropanajre nga tregtarët vendas. Për pazarin si që thonin, lejoj që të hipnin në kuvert 30-40 egjiptian që vinin me varka për të shitur gjësendi marinarve. Ishte një manover e goditur psikologjike për të hequr çdo dyshim që mund të kishte ndokush për llojin e ngarkesës e për të qetësuar vëzhguesit e huaj se anija nuk kishte ngarkuar gjëra të rëndësishme nga ato që dyshoheshin. Ndërkohë kur anija dilte nga kanali, dy nëndetëse tona e prisnin atë në afërsi të portit të Aleksandrisë dhe e shoqëronin me pas në përdetin Mesdhe gjatë gjithë rrugëtimit të mëtejshëm deri në gjirin e Durrësit. Rrugëtimi i nëndetëseve drejt portit të Aleksandrisë në Egjipt rakordohej me nisjen e Vlorës nga Kina. Kur vinte në Durrës Vlora, priste natën përsëri për të futur në portin, ku puna ishte e ndërprerë në të gjithë sektorat. Mjetet i shkarkon të ushtria natën dhe i transporton të më pas në kushtet e sekretit të plot ushtarak për në destinacion. Zakonisht transportet ushtarake Kinë, Shqipëri, priteshin nga Mehmet Sheu, tregon kapiten Ylli. Si erdhen raketat e para sovjetike në portin e Durrësit? Raketa e para të drejtuara kundërajrore erdhen nga Bashkimi Sovjetik.
Ardhja e tyre ishte tepër e rëndësishme për vendin tonë, pasi ishim shteti I dytë në botë pas bashkimit sovjetik që pajiseshin me këtë teknologji moderne të sofistikuar për atë periudhë kohë. Raketat e para kanë arritur në vendin tonë në vitin 1959. Lidhur me këtë ngjarje shumë të rëndësishme, sipas ish komandantit të repartit të raketave kundërajrore, Lelo Leli, raketat e para tokë-ajër në Shqipëri, erdhën nga ish bashkimi sovjetik, në muajin dhjetor 1959. Ato u pritën në portin e Durrësit dhe natën, me masa të rrepta sigurie e ruajtje, u transportuan në 5 helmës. Atje, me kohë ishin ndërtuar baza e ruajtjes dhe e furnizimit të raketave, si dhe objektet e vendosjes së efektivit dhe aparaturave radioteknike dhe shtretërit e lëshimit. Ajo u quajt qendra mësimore. Ndërsa baza e mbushjes u emërtua reparti teknik ose reparti 3700K, ato raketa kishin një gjatësi prej 10-88 metrash. Raketat që kanë qenë pjesë e armatimit të mbrojtjes kundërajrore të ushtrisë shqiptare nuk kanë pasur mbushje bërthamore, por kanë pasur vetëm mbushje luftarake, e cila kur shpërthente, ndahej në 3600 copa. Pesha e tyre relative ishte rreth 2 tonë. Arsenali raketor I vendit tonë përbëhej nga rreth 300 raketa të tipave SAM-2 sovjetike, si dhe Hrçë-1, Hrçë-2 të prodhimit kinez. Ato vazhduan të jetë në shërbim të mbrojtjes së vendit deri në periudhën e shpërthimit të Gërdecit. Raketat e para në port I priti Enver Hoxha. Ish inxhinieri I portit të Durrësit që I ka shkarkuar këto raketa ka lënë të shkruara në kujtimet e tia para ndarjes nga jeta, se raketat kanë arritur natën e 16 dhjetorit 1959, në portin e Durrësit. Ato janë shkarkuar në fshehtësi të madhe dhe kanë qenë rreth 28 copë raketa tokë-ajër të blera në bashkimin sovjetik. Ato kanë ardhur me anije transporti ushtarake sovjetike. Vinqieri që I ka shkarkuar ato me vinqin e ti, tip Ganz në port, ka qenë një nga vinqieret më të vjetër dhe më me përvoj në port, Qirja Komoqi. Shkarkimin e tyre dhe kanë ndjekur pran vinqit, vet Enver Hoxha dhe kadri Hasbiu. Enveri ishte I shqetsuar për përfundimin e operacionit të shkarkimin. Vinqieri kujton të se Enveri I kishte shkuar të vinqi dhe I kishte thënë, Dëgjo Qyriako, këto raketa I kemi blerë me djersën dhe gjakun e popullit me flori. Ndaj duhet kujdes I madh. Qyriako kujton të se si kanë shkarkuar rreth 28 copë raketa atë natë. Po ka shfaqur edhe dyshime se ky shkarkim ishte vëzhguar nga ndonjë shërbim I huaj zbulimi, pasi në një distancë të konsiderueshme një person që gjuante peshk me grep të moli I peshkimit. Për çdo raketë të shkarkuar shënon të një shenjë në një paket cigaresh diamanti. Qirja Komoqi, që shkarkoi raketat e para që erdhen në portin e Durrësit, ka punuar si vinqir nga vitin 1952 deri në vitin 1989, kur doli në pension. Ishte vinqiri më jetë gjatë në portin e Durrësit. Në të gjitha rastet e tjera, kur vinin raketat nga Kina, ato në port I priste ish kryeministri Mehmet Sheu dhe zëvëkryeministri e ministri I mbrojtjes, Beqir Baluku. Dëshmit e Kajo Hima ish marinari I transoqeanikut Vlora. Kajo Hima është një marinari vjetër, I cili ka punuar 38 vite në det. Nga këto vite, nëndë prej tyre, a I ka kaluar në anijen Vlora dhe kujton momentet kur transporton të raketat si dhe objektet të tjera të rëndësishme ushtarake. A I sjell në kujtes se si, edhe në Kin, raketat ngarkoheshin natën. Masat e siguris edhe atje ishin shumë të larta, sidomos kur në port kishte anije sovjetike. Në nxirnin në radhë dhe prisnim që të binte nata për të hyrë në port dhe të ngarkoheshim. Hambarët e anijes kishin 3 kate. Në katin e poshtëm, ngarkonim raketat dhe tanket që ishin të paketuara në arka. Ngarkesën e bragonim fort me kavo dhe me shumë kujdes me qëllim që, nëse gjatë lundrimit do të kishte furtun, ato të mos luhateshin dhe dëmtoheshin nga përplasjet që shkaktonin dallgëzimet e mëdha në detra e oqeane. Mbi armatimet e rralla ne hidhnim ngarkesa Orizi dhe Gruri.
që të maskonim udhëtimin me transportin e ushimeve, kur vinim në Durrës, Vlora, po natën hynte në port për të shkarkuar në kushte maksimale sigurie dhe fikeshin të gjithë dritat. Lejoj vetëm një korridor drite për shkarkimin, ndërkohë punonjësit tradicional të portit kishin bllokuar turnin dhe shkonin në shtëpi. Po ashtu edhe policia. Në ato momente, porti ruaj vetëm nga oficerët e sigurimit të shtetit. Ndërsa ekuipazhi i anijes pajisej me një lejë të posaçme dhe kur linim shërbimin, kontrollohej nga oficerët e sigurimit që vëzhgonin gjithçka. Madje nga rigoroziteti i tyre, një natë pata edhe një incident me ta. Bëra një dush dhe u nisa me nxitim. Kur me kontrolluan, u kërkova që të kthehem në anije për ta marrë lejen. Po ata s'më besuan dhe më dërguan direkt e në dhomat e izolimit të degës së punëve të brendshme. Pas pak kohë, u desh ardhja e kryetarit të degës, Kopi Niko, i cili më njite dhe e zhbllokoi situatën. Ka jo thotë se, anija Vlora ishte nga më të mirat e flotës detare tregtare të vendit tonë, me kapacitet transportues 12.600 tonë. Ajo kishte vetëm një vit që ishte prodhuar, kur u ble në Gjenova të Italisë në vitin 1961 me rreth 4 milion lysët. Anija punonte edhe me solar. Sa po hyri në përdorim të flotës sonë tregtare, duke qenë se ishte piketuar për transportin e raketave dhe mjeteve të tjera ushtarake që furnizonte në atë periudhë shteti kinez, po në vitin 1961, stafi i saj u kompletua me oficer të marinës luftarake detare. Anija Vlora kujtohet nga njohësit e saj dhe marinarët si një mjet detar shumë i fortë, pasi nuk kishte ndodhur të bënte asnjë defekt rrugës. Edhe kur kishte përballuar lundrime të gjata e tajfune në oqeanet që përshkonte.